محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Allah në madhruar e falenderojmë, vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe dërguar i Tij. Të nderuar vëllezër besimtar, njeriu në jetën e kësaj bote e ka të domosdoshme që të mëson, nga se mësimi i ofron mundësi për jetë, i ofron udhëzimet mjaftueshme që ai të ruhet nga rreziqet dhe problemet e ndryshme të kësaj bote. Përmes mësimit ai punon, angazhohet, mban veten, familjen e tij e kështu me radhë. E kur bie fjala për mësimin, zakonisht shkolla është ajo që asocion në mësim. Shkolla është ajo vatra ku njerëzit mësojnë. Mirë po shkolla, të nderuar vëllezër, jo si objekt, si shkollë, por si vend ku njerëzit e mençur, ku njerëzit e duhur, me mësimet, me udhëzimet e tyre, edukojnë dhe arsimojnë gjeneratat e ndryshme. Andaj përdesë shkolla nuk është veç objekt, por është vend ku mësohet. Në bazë të këtij kuptimi, atëre shkollat janë të ndryshme. Jo rralla dëgjojmë nëse për dikë thuhet shkolla e jetës, e ka mësu jeta e tij, përvojat. Dhe padyshim se një nga burimet e rëndësishme të mësimit dhe të formimit është jeta e njeriu, përvoja e tij. Por edhe vdekja është shkollë në vete. Edhe pse fatkeqësisht shumica për njerëzve vdekje nuk e trajtojnë si shkollë. Kur përmendet vdekja, njerëz zakonisht do të thotë e humbin disponimin. Nuk kanë dëshirë të flitet për vdekjen. Nëse janë duke ngrënë bukë e dikush përmend vdekjen, thotë mos fal për vdekjen dhe të hajna bukë. Nëse është duke ndenjur me dikën e dikush e përmend vdekjen, thotë mos na prish nejen. Andaj vdekja për neve është një musafir i padëshiruar. Një muhabet që nuk kem qef me i ra fort në tonë. Ndërsa në udhëzimet fetare vdekja nuk është kështu. Vdekja është një shkollë e madhe, një motiv i madh për jetën. Vdekja, të nderuar vëllezër, jo vetëm që është shkollë, por është edhe një arsye e madhe, motiv, sikur që e përmenda, për të jetuar. Njeriu për shkak të vdekjes dhe për të mbrojtur nga vdekja, ai realisht edhe largohet nga rreziqet. Ai han buk, ai pinuj, nga se i thuhet dikujt, ha buk se ki me vdek. Do të thotë vdekja është një motiv edhe për të jetuar e kështu me radhë. Andaj të ndërruar, në udhëzimet fetare ne mësojmë se vdekja është një realitet i pashmangshëm. Allahu xhallahu ala thot në Kur'an: "Kullu nafsin dha'iqatul maut, thumma ilayna turja'un." Çdo shpirt ka me shiju vdekjen, çdo pa përjashtim. Kanë vdekur njerëz të mirë, por kanë vdekur edhe njerëz të këqij. Vdesin të varfurit, por vdesin edhe të pasurit. Vdesin të smurët, por edhe ata që janë të shëndetshëm vdesin. Edhe ata që janë njerëz të rëndom vdesin, por edhe ata në pozita dhe në kulltuqet e udhëheqësisë edhe ata vdesin. Allahu xhallahu ala thot në Kur'an: "Einama takunu yudrikkumul maut." Kudo që të jeni, kudo që të fortifikoheni, në çfarë do pozite që jeni, ka me ju arrit vdekja. Andaj është një port e pashmangshme, ka e cila kemi me dalë ne. Si duhet jetë qasja ju në kashi vdekjes? Të ndërrua vëllezër, disa qaset gabuara i përmena, por ka të tjera. Ka njerëz që për shkak të vdekjes së një të afërmit të tyre, realisht e prishin jetën e tyre. Nuk paramendon jetën pas dikujt.
bie në depresion, në mërzi, i duket e pa kuptim vdekja ti, e pse vdeq filoni, e pse shkoj kë, e kështu me radhë, pyetje të pa kuptim ta, dhe që nuk janë përputhje me udhëzimet fetare. Ne e dim se vdekja është në dorën e Allahut xhalla xhelaluhu, dhe ai e dërgon melekun e vdekjes që t'ja merr shpirtin kujdo që Allahu don me lejen e Allahut xhallahu ala. Të gjithë ne jemi bijtë e vdekjes, të gjithë kemi me vdek, me caktimin e Allahut xhalla xhelaluhu, me sebeb e pa sebeb, me ran e pa ran, e kuptuam apo se kuptuam, u friksuam apo nuk u friksuam, u shqetësuam apo nuk u shqetësuam, u pregaditëm apo nuk u pregaditëm, gjitha këtu nuk kanë më rëndësi, kemi me vdek. Andaj, një nga dietarët e hershëm e ka përmendur një fjalë të rëndësishme dhe një udhëzim shumë praktik dhe shumë konkret në lidhje me shkollën e vdekjes. Në qoftë se ne të nderuar vëllezër besimtar, antarësohemi në këtë shkollë, i marrim mësimet e kësaj shkolle, padyshim se vdekja për neve do të jetë e mirëse ardhur. Do të jemi të gatshëm, të përgatitur. Jo që ta kërkojmë, nuk kemi nevojë ta kërkojmë, vjen vetë ajo. Por që ta rregullojmë jetën tonë, e që vdekja të jetë më e këndshme, më e lehtë, nga sa të nderuar vëllezër besimtarë. Besimtari nuk shqetësohet për vdekjen si akt që i ndodh, nuk i friksohet asaj si akt që i ndodh, nga sa është i pashmangshëm si akt. Në qoftë se duhet më ushqetësu për diçka, në qoftë se duhet diçka të mja pas frikën dhe kujdesin, e atër është aja që ka vije pas vdekjes. Dalja për Allahut, pyetjet në varr, llogaridhënia e shumë të tjera procese që fillojnë me njëherë me daljen nga jeta e kësaj bote. E këto janë ato që duhet besimtarin me shqetësu, por jo shqetësim panike, jo shqetësim depresioni, por shqetësim vetëdijsimi, e vetëdijson për realitetin e jetës dhe udhëtimin e tij të mëtutjeshëm. Ky dietar tha kështu: ai që e ka kuptuar drejt vdekjen, i mëson 3 gjëra. Vdekja të mëson më shumë se 3, të mëson shumë mësime, por ndua që nga kjo hutbë sot të dalim me këto 3 mësime nga shkolla e vdekjes. Ai që e ka kuptuar drejt vdekjen, tha ky njeri mençur, ky dietar i madh, ai nga ky kuptim del nga kjo shkollë me 3 mësime të rëndësishme. Mësimi i parë që na mëson vdekja është që ta përshpejtojmë pendimin dhe mos ta shtyjmë atë. Sa njerëz kanë thonë kismet në Ramazan, se kanë prit vllaznia. Sa njerëz kanë thonë kismet kur dalën penzion, pak më shpesh dok në xhami, po se kanë prit. E të tjerë që kanë thonë premtime të ndryshme do ta bëj, por nuk ka mundësi vdekja që të realizojnë premtimet e tyre. Andaj vdekja të jep një mësim të madh që të thotë, mos e prolongo pendimin, mos e shtyj përmirësimin, pendohu më një herë, përmirësohu më një herë, kthehu më një herë, kërko falje më një herë, nga se nuk i merr leja askujt vdekja, a je i gatshëm apo nuk je i gatshëm. Meleku i vdekjes nuk e konsulton askënd për neve, a i kirene të burë me të mora se kirene, se vetë shtu heq. Nuk dvet heq, a ki shpinë pa kry, e te krysh kismet tani vinë të marim, a i s'dvet heq. Ashtë nuk dvet a i kella borqa si kella borqet, ashtë nuk dvet a ki me bo darsme në mas darsme kismet, heq nuk dvet. Të merë kur Allahu ka thonë. E përderisa është kështu pra, qëfar logike ka në shtyret përmirësimit, qëfar arsye kemi në prolongim të pendimit, asnjë absolutisht. Ajo të roket befas, prandaj ta presim të përgatitur të ndërlozër, me pendim, me këthim të Allahu xhallahu ala, çdo vepër që nuk i qef me vetë Allahu për te, largojen dunja duke qenë. Çdo punë që e ke bërë që s'ki qef me të pa Zoti me te kur del para ti, hjeke sot dunja. Çdo punë mirë që kishe pas qef se vapën e saj me e marrë nesër, bane sot me njëherë, e kështu me radhë. Mësim i madh. Mësim që largon iluzionet, largon premtimet boshe dhe shpresat e paqëndrueshme, na kthen realitet. Pendohu. Pendohu nga lënia namazit. Pendohu nga përgojimi, nga keqpërdorimi, nga çfarë do mëkati tjetër që e prek me te. Pendohu. Ktheu tek Allahu xhalla xhelaluhu. Dhe rri gatshëm për musafirin që vjen pa parlemrim dhe pa kërkuleje.
Mësimi i dytë, ky dietari e përmeni, tha, që na jap shkolla e vdekjes të ndërruzë se vdekja i lehtëson sprovat, e çuditshme. Ne konsiderojmë vdekjen sprov, nëse ky thot vdekja i lehtëson sprovat. Në çfarë kuptimi? Të ndërruzë vëzër, sa ka sprova në dunja që na godasin dhe shkaktojnë ngarkesa tek njerëzit. Vdekja thot sabër, kemi me vdek, kjo sprov ka afat, nuk është e përhershme. Andaj kalon pastaj nga sprova në begatin, qofse ke qenë durimtar. Sa ka njerëz që janë në varfëni, sprov, vdekja për ta mund të jetë ngushëllim, por edhe për të pasur mund të jetë vetëdijsim. Për çdo kënd është përmirësim sikur që e ceka, por edhe lehtësim me të kalu sprovën. Pasuria është sprovë. Andaj vdekja i thot atij që është sprovuar me pasuri, kujdes si po e përdor, nga se shpejti ti mund nda prej saj. Por ai që s'ka pasuri, edhe atij vdekja sabër, së shpejti shkon tek Allahu xhallahu ala, e merr fund varfënia jote, merr fund smundja jote, e merr fund telasha jote, e kështu me radhë. Prandaj ti kurojmë plagët e shkaktuara nga sprovat. Ti ja lehtësojmë vetes tonë te kalimin e tyre me bindjen tonë se dunjaja është e përkohshme. Nuk i ka zgjat askujt, nuk ju zgjat as zullumçarëve, nuk i ka zgjat askujt, nuk i zgjat as të tjerëve. Të gjithë ka një afat do të dalin nga dunjaja. Andaj dunjaja është e përkohshme, mos u mashtra, por as mos u mërzit për të. Nëse diçka të ka humbë dunjas, nuk është që të ka humbë veç ty, ka humbë shumë tjerëve. Është e përkohshme. Madje ato që e ke ki me humbë, zgaranton askush që ki me pas në përjetësi. Prandaj të nderuar vëllezër, sprova na mëson, ose vdekja dua të më mëson si me i kuptu dhe si me i të kalu sprovat tona. Dhe e treta që ky dietar tha, të vëllezër, e që na ndihmon shumë, shkolla e vdekjes është që na jep mësimin e duhur, është na bën më tepër bamirës. E në çfarë kuptimi kjo do ta sqaroj në hutbën e dytë. Allah na mundsof që jeta jonë të jetë sipas asaj që Allah është i kënaqur. Na mundsoft Allahu xhallahu ala që vdekja jonë të jetë me të vërtet e këndshme, e lehtë, me dëshminë e madhe dhe fjalën më të rëndë që e ka thënë njeriu mbi fytyrën e tokës, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah na mundsof që dita e takimit tonë me Zotin, e që do të jetë gjithsesi takim me të, është i pashmangshëm, të jetë dita më e këndshme dhe më e lumtur jetës tonë, kur do të marrim si haricin e madh se Allahu na i ka falë mëkatet dhe na ka shpërblyer për veprat tona të mira. Andaj kërkoni falje nga Allahu, nga sa Allah është falës dhe është mëshirues. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu at-taslim ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Të nderuar vëllezër, Muhamedi alayhi salatu wassalam, kur i radhiste safat e besimtarve dhe i përgatiste për namaz, krahas fjalëve plotësoni safat, moshni safat. Kjo fjalë që moti se kena ni. Allah na mundsof që shpejti me një fjalën plotësoni safat, e radhni safat. Se kena harru, jo. As nga fjallori se kena hjek, hala kemi. Kena me i lidhë safat, inshallah, po sabër dhe pak kismet. E kura i lidhë të safat, e u zonë të besimtat me u pregadit për namaz, thashtë e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, shikoni, në prak të ibadetit, në prak të adhurimit matë madhë, qëfar thonë të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Thonë të sallu salat el muwaddi', faluni sikur përshëndetin nga kjo dunja. Faluni sikur të jetë namazi juaj i fundit. Për çfarë arsye u thon tek kështu? Jo për të mërzit, larg asaj. Jo për të shqetësuar para namazit, nga se besimtari namaz do të më i qet. E pse u thon tek kët? Për ta përmirësuar cilësinë e namazit. Nga se kur e din se ki namazin e fundit, pak mendjen e ki më të përmbledhur, përkushtimin e ki më të koncentruar, apo namazin e ki më të cilësor, nga se e din se pas ti namazit s'ka tjetër. Nështë gjumaja e fundit, s'ka i kindi mo. Nështë i kindia e fundit, s'ka aksham mo. E po kur shtu besimtari falet, namazit i është i shpërqendruar apo i përqendruar.
I koncentrum, apo duke shetit livadheve të dunjas, si është namazi i ti? Ndryshe është. Për këtë i thështë e pejgamberi s.a.s. faloni, si kur që tjetë namazi jo i fundit. Dhe kënë e në Kurajan që të bëjmë punë mira, të ndërrua dhezër besimtar. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i porosët e besimtara që deri në moment të fundit të bëjnë mirë. Ku tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nëse ndokush për juve e ka një fidan në dorën e tij, do me miell, ndërsa kiameti po ndodh, dunjaja po shkatërrohet, le të miell. Ti bën mirë, po nuk bën aja, dunjaja po shkatërrohet, nuk ka më rëndësi a bën as bën. Më rëndësi është a ke bë mirë ti as ke bë mirë. Kjo më rëndësi. Prandaj bëni mirë. Vdekja po vjen. Paramendoni atë që thot Allah xhallahu ala, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Ai që ka bë mirë sa grimca ka me e gjet. E ai që ka bë keq sa grimca ka me e gjet. Ç'kjo ka me na gjet të gjithëve. Grimca tona kanë më dalë përpara. E mos flasim për shkëmbit ton, e për kodrat tona, të këqijat Allah na i mbuloft, e të mirat Allah na i shtoft, e na i rrit, e na i shumë fishoft. Prandaj vdekja të vëllezër nuk është ajo që besimtarin e zhgënjen, e dekurajon, absolutisht, e mërzit, jo, por është ajo që e inkurajon, i jep energji për jetë. Nga se në luftën e Uhudit u përhap lajmi se ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai u plagas e vërtet është. Mi po njerëzit din me rrit haberet, din me rrit lajmet, ai u plagas të ndiq. Qështu njerëzit rritin senet. Kur arriti lajmit e do shokët e ti, se ka vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ullën, nuk i mbanin këmbët nga mërzia. Punë e madh është me vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të ndëllëzër. Nuk ka punë e thjeshtë. E një shok i Muhamedi pa ullur, nësa beteja ende zhvillohej, armiku ende sulmante dhe rrezikante Medinën. Kur i pa ullur, i tha, e pse i një ullë? Thanë ka vdek Muhamedi a.s. Në të kuptim, ta shka me bo mo? Shikane menqurin e këti njëri, kuptimin e duhur të vdekjes, edhe kur des pejgamberi a.s. Paramendoni për të tjerët ku vdesin, pra se duhet jemi. Tha nësa i ka vdek, ngritu një vdesni edhe jo për ato që vdeqaj. Për që u vdekaj? Për shka u vraj? Për njerëzë me osilë besimin e duhur. A i vdeq, duke u mundu dhe u përpik me i pajtu njerëzit, me Allahun mas pari pastaj me zvete, me u këthi njerëzit të drejtat, me lëzu dunjan me pache, e qetësi, e falje, e tolerancë, e bamirësi, e mshirë, e shumë dhera tjera, për këtë vdeq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse ky ka qenë përkushtimi i tij, dhe ka qenë lodhja e tij, dhe në këtë rrugë ai ka vdek, besimtar, dhe i thartë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, vdesni edhe ju në këtë rrugë. Le t'ju gjenë vdekja duke bë mirë. Le t'ju gjenë vdekja duke pajtu, e duke falë, e duke dhënë, e duke këshillu, e duke mësu, e duke përmirësu, e duke bërë punë ndryshme të mira që Allahu i dënë, të në zënë vdekja kështu. Mjani përvon të përmbylli me një rast shkurtimisht të një njeriu të madh që ka qenë duke vdek, një dietar i madh i hadithit ka qenë duke vdek, e kanë ardhur me vizitu në momentin e vdekjes. Dhe në atë vizit, njëri nga të pranishmit, nga vizitorët, ja tha një hadith. Për me ngushlu, një fjalë të Muhamedit a.s. ja tha për me ngushlu, që për çudi këtë dietar, edhe pse ka qenë dietar i fjalët pejgamberit a.s. por gjithë nemi të mangët, dim diçka, por shumë tjera nuk i dim. E këti kishte i ky hadith. Se kishte ndëgju këtë hadith, kur duke vdek. Tha prit pak o vëllai jam. E kish pas një veture në shtratën e tij dhe e nxori. Tha bën tha çat hadithet një herë më kallzu. O burr, tha mos e ngarko vetëm tu vdekje tash ti. Ti ke ditë ball. Mos kuptoj mos e mund vetëm me shu hadith tash se ti shkove atë. Tha o burr, nuk e di me çka Allahu më shpërblen edhe për çka Allahu më fal. Ndoshta për mundin tëm që tash në këtë moment më shku këtë hadith, Allahu më paguon më shumë se kur i kam shkruar shnash kur kam qenë e kur kam qenë mirë. Nuk dihet me çka Allahu të fal, nuk dihet me çka Allahu të shpërblen, nuk dihet kur Allahu xhallahu ala të shumë fishon shpëlimin. Prandaj mos nënçmoni, mos nënvlerësoni asnjë punë të mirë, bëuni bëmirës për shkak se vdekja po vjen. Allahu xhallahu ala bëmirës. Allahu na le të soft jetën po edhe vdekjen.
Na mundsoft Allahu xhallahu ala që në dunja të jetojmë me udhëzimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e në ahiret të jemi në shoqërinë e tij në xhennet. Allah na i fal mëkatet tona. Na e përmirësoft Allahu gjendjen tonë. Na i shtoft Allahu punët e mira. Allah na shtoft dashninë mes vete. Na shtoft Allahu xhallahu ala bamirësinë mes vete. Na dhash Allahu guximin t'ia falim njëri tjetrit. E shumë punë tjera që don Allahu më na paft Allahu çashtu që don ai më na pa. E Allahu na ruajt nga çdo vepër e gjendje që ai nuk do më na pa. Na mundsof përdim të këndshëm dhe përfundim në xhennet. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. محمد رسول الله